Për shkak të vëllimit të materialit dhe nevojave të hetimit, ngritjes dhe transferimit të mbetjeve nga aeroplani rrezuar do të vazhdojë edhe sot, informojnë nga Prokuroria Publike Republikës së Maqedonisë. Ekipi ashtu si citojnë nga Prokuroria prej mbrëm në vendin e ngjarjes, punojnë në ngritjen dhe transferimin e mbetjeve të aeroplanit, të cilët gjatë ekspertizës ishin shënuar dhe siguruar. Mbetjet dhe materiali tjetër do të dërgohen në lokacion të sigurt nga PTP Shkup, ku persona profesional do ta kryejnë ekspertizën e domosdoshme. Pardje përfundoi xhirimi me dron në vendin ku ndodhi fatkeqësi aeroplanit në afërsi të fshatit Kozhle. Në orët e mbrëmjes janë përgatitur xhirime dhe janë dorëzuar në procedurë të mëtutjeshme në Prokurorinë Themelore Publike Shkup. Xhirimet në korrelacion me materialin tjetër të mbledhur dëshmues do të jenë lënë të analizës së prokurorëve publik dhe personave profesional nga ekipi formuar për hetim të fatkeqësisë së komunikacionit, citohet në kumtesën e prokurorisë. Pardje në Institutin për Mjekësi Ligjore janë dërguar trupat e 6 pasagjerëve të vdekur nga aeroplani. Sipas urdhërit të prokurorit publik, do të zbatohet procedure identifikimi të tyre përmes ADN analizave. Siç njoftuan mediat italiane, aeroplanin private ka drejtuar piloti 59-vjeçar Francesco Motainer, kryetari e aeroklubit amator sportiv Treviso. Me të ka qenë edhe nën kryetari i klubit Dario Bastisan, Luca Dalemule dhe Angelo Calegari, si dhe Ilaria Bertio dhe Visar Begaj nga Kosova, të cilët kanë pasur edhe shtëci italiane. Së bashku me tre aeroplan të tjerë të klubit, aeroplani i rrezuar më 6 shtator pas dite ka fluturuar nga Treviso. Kanë planifikuar të udhëtojnë në Prishtinë, ndërsa mbi Maqedoni është dashur të kalojë dhe është paraqitur në aeroportin Aleksandri i Madh në Shkup për t'u furnizuar me karburant.